Shikues të dashur të TVN1, emisioni në vazhdim është i natyrës satirike dhe lajmet që i përmban nuk janë të vërteta, por trillime të hanës së qartë. Përshëndetje të nderuar miq, kjo është edicioni qendror i super specialis bashkë me mua hanën e qartë. I ndjekim kryetitujt. Nuk jam vegetariane shumë e mirë, thot gruaja që ha mish 3 herë në ditë. Si ti mbijetojmë inflacionit? Djali pa kokë gjen fatin e jetës. Një grua që e përshuan vetën si vegetariane jo dhe që e mirë konsumon mish në çdo vakt pa e lodhur kokën fare. Rudina Peshku është e vetëdijshme se tendencat e saj vegetariane janë në terren të lëkundur, sepse ajo është e njohur për përtypjen e antarëve të mbretërisë së kafshëve disa herë në ditë. Unë jam e vetëdijshme se një dietë pa mish është më e mirë, më e lehtë dhe më e mirë për shëndetin tim në përgjithësi. Prandaj ha shumë ushqim me bazë bimore, por në fund nuk mund të mos shkoj një copë e madhe në mish në pjatën time. Teksa imaginon të një putë të skuqër, zonja Peshku shtoi se derisa të heq këtë zakon, thjesht do të vazhdoj të thot njerëzve se është fleksitare. Kjo është mënyra më e mirë për të thënë se hani një sasi të madhe mishi që ndonjëherë shoqërohet me patate, u shpreh ajo. Partneri i saj Dritoni tha se nuk i intereson nëse Rudina ha mish apo jo, por nëse ajo bëhet vegane, do të duhet të mendoj më shumë kujdes se ku po shkon marrëdhënia e tyre. Rritja e çmimeve ka ndikuar në jetën e secilit qytetar të Kosovës. Mirë po, si ti mbijetojmë inflacionit ekonomik? E ndjekim materialin në vazhdim për ta kuptuar. Inflacioni mund të jetë një pengesë e vështirë, por askush nuk tha se do të ishte e lehtë. Nëse nuk jeni një ndër biznesmenët apo politikanët e vendit, këtu janë disa teknika për të mbijetuar inflacionit. Mos paguaj kujdesin e shtrenjtë mjekësor për bashkëshortin, macen, qenin ose fëmijën më pak të preferuar. Ndonjëherë ju duhet të bëni zgjedhje të vështira, por të pak të ndhëmbët e ngatruar të rinës do t'i ndërtojnë asaj karakter. Mundohuni të mos hani. Një agjerim 365 ditësh mund të bëjmë rregulli për problemin tuaj me peshën. Më besoni, heqni gjërat jo thelbësore, si Netflixi, interneti, rrobat dhe vendi ku banoni. A keni vërtet nevoj për strehim apo veshje? Ndonjëherë më pak është më shumë. Mos harroni se ju keni nevoj vetëm për një veshk, vetëm për disa nga njëjet limfatike dhe vetëm një pjesë të mëlqisë suaj. Teknikisht, ju mund të keni edhe vetëm një sy. Blini versionin buxhetor të gjërave. Në vend të shfepsit merrni një shpepës, në vend të iPhone-it merrni një Android, ose bo shpinë 3 kat pa fasad, po bëni 1 kat e me fasad. Vim të sugjerimi për fundimtar në list. Lirisht ftesni. Nëse gjithë shka tjetër të shtojnë, ju jeni shumë të varfër për të jetuar. Vërtet nuk di çfarë tjetër t'ju tham. Të gjesh partnerin e duhur është e vështirë, sidomos kur ati i mungon koka. Hana Blakaj kishte një javë që nuk kishte bërë plane për të dalë me djalin pa kokë, dhe në të vërtetë kishte rënë dakord të shkojnë në një takim me një djal me kokë. Fatkeqësisht ajo e takoi djalin pa kokë në supermarket, i cili po ngarkonte karrocën e tij me dhjetra tuba paste dhëmbësh, edhe pse ai nuk ka dhëmb. Ndoshta po e han atë. Kur ai po hanën, u emocionua shumë dhe këmbgulli që ajo të kthej në shtëpinë e tij për ta provuar burgerin e tij të famshëm. Zonja Bjaka i tregoi se ishte shumë e çuditshme kur shikonte se ai ishte duke e pjekur pleskavice në mikrovalë dhe duke se nuk e dinte se çka ishte keçapi kur ajo ja kërkoi. Por edhe pse vakti kishte një shije interesante, në përgjithësi Hana kaloi bukur. Super Specialia ka mësuar se Hana dhe djaloshi janë martuar dhe po presin një fëmijë, që po shpesojnë të mos i mungoj koka. Të nderuar miq, kjo ishte e tëra për këtë edicion të Super Specialis e ju vazhdoni që ndroni me TVN1. Shikues të dashur të TVN1, emisioni që sapo e pat ishte i natyrës satirike dhe lajmet që i përmbante nuk janë të vërteta, por trillime të hanës së qartë.